përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ këtu në News 24. Fillimisht jemi me titujt kryesor. Tragjedi e rëndë në një familje në Austrend Madh të Bulqizës, ku nga rrjedhja e gazit kanë humbur jetën një grua 40 vjeçare dhe 2 fëmijët e saj. Fëmia i tretë i familjes është në gjendje shumë të rëndë. Operacioni Forca e Ligjit u ka dërguar kërkesat për vetë deklarim të pasurisë brenda 48 orëve shtetësve Klaus Matishi dhe Emilian Shega, banues në Elbasan të dënuar për trafik të lëndëve narkotike. Kualifikohen 8 kandidatë që synojnë kreun e Byros Kombëtare të Hetimit. Pas testit fizik, ata do t'i nënshtrohen makinës të vërtetës. Kryetari i PD-s Lulzim Basha deklaroi pas takimit me delegacionin e Venecias se qeveria e ka zhytur vendin në krizë politike kushtetuese. Ai premtoi se opozita do të përballet me pengmarrësit e vendit. Shengeni rajonal nuk është plani B i Ballkanit Perëndimor, kështu shpreh kryeministri Edi Rama në një shkrim në portalin Euroaktiv. Sipas tij, është një mënyrë e mirë për të përgatitur për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Prokurori i përgjithshëm amerikan William Barr ka deklaruar se ndërhyrjet e presidentit Trump në çështjet e drejtësisë pengojnë punën e tij. Ai shtoi se nuk do të friksohej as nga Kongresi amerikan, po ashtu edhe nga presidenti amerikan. 121 viktima të reja në Kinë çojnë në 1380 numrin total të vdekurve si pasojë e koronavirusit. Situata mbetet delikate në një anije të ankoruar në portin japonez, ku numri i personave të prekur vazhdon dhe rritet. Përpara se të nisim me lajmet, do të ndjekim deklaratë drejt për së drejti nga Partia Demokratike, është ish deputeti Albana Vokshi. Edi Rama është faktuar si armiku numër 1 i fjalës së lirë dhe i gazetarëve. Asnjë ditë të tij në qeverisje nuk ka rreshtur sulme direkte ndaj mediave dhe gazetarëve profesionistë. Për asnjë moment nuk ka ndalur përpjekjet për të kapur çdo instrument që çon në kontrollin apo shantazhimin e medias. Në kohën kur Komisioni i Venecias ndodhet në Shqipëri për të mbledhur fakte mbi 2 ligjet e censurës mediatike që kërkojnë të vendosin në diktat edhe mediat online, Edi Rama po kërkon të vërë në kontroll të plot edhe institucionin tjetër kyç në zbatimin e ligjeve të censurës, autoritetin e mediave audiovizive. Përmes një procedure korruptive, Edi Rama po e mëron në krye të amës rrogtarët e zyrës së tij. Ligji përcakton si kriter të parë depolitizimin, jo partishmërinë e kandidatëve, por të 4 aplikantët janë vartës të Edi Ramës dhe Erion Veliajt, të paguar prej tyre si fjalimshkrues në Partinë Socialiste apo këshilltar në disa ministri. Të 4 kanë marrë pjesë në shtabet elektorale të Partisë Socialiste prej shumë vitesh tashmë. Maklen Misha, mercenari Edi Ramës dhe Erion Veliajt, synon të zërë vendin e lëmbosh nga Jati dhe të marrë drejtimin e Amas. Edhe 3 mercenarët e tjerë të rilindjes po përpiqen të zbatojnë moton shtet shkatruese të shefit të tyre, kap çat kapësh, duke patur në shënjesër kapjen totale të institucionit që kontrollon median. Këto kandidime partijake synojnë marrjen e kontrollit të plot prej Edi Ramës të autoritetit të mediave audiovizive, projektuar si gjykat politike për ndëshkimin e gazetarëve dhe mbylljen e portaleve. Edi Rama e ka jetike kapjen e mediave, sulmin dhe shantazhimin ndaj tyre në mënyrë që gazetarët të heshtin për skandalet e përditshme të qeverisë së tij. Edi Rama e ka jetike që mediat të mos publikojnë lidhjet e qeverisë së tij me krimin. E ka jetike që mediat të mos bëjnë transparencë të koncesioneve dhe tenderave korruptive. Edi Ramës i duhet që gazetarët të mbyllin gojën, të mbyllin sytë dhe veshët për të mos treguar se ai është një kryeministër i korruptuar, i kriminalizuar dhe i dështuar. Duke i fyer gazetarët profesionist, siç ndodhi mbrëm në mënyrë të përsëritur dhe të dënueshme, duke u bërë presion pronarëve të mediave, duke emëruar mercenarët e tij në krye të Amas, Edi Rama e ka më të lehtë vendosjen e regjimit të ri policor, ku qytetarët përgjohen nga policia pa vendim gjykate,
ku vota e tyre vidhet nga ortokaria mes pushtetit dhe krimit. Pasuria u grabitet dhe taksat u plaçkiten për të pasuruar kryeministrin dhe bandën e tij të kriminalëve dhe oligarkëve. Për sa kohë Edi Rama do të vazhdojë të jetë në drejtimin e vendit, media është në rrezik. Të drejtat e qytetarëve janë në rrezik, vendi është në rrezik. Faleminderit. Ishte kjo deklarata që vinte nga Partia Demokratike, të nderuar shikues, nga ish-deputetja Albana Vokshi. Në ndërkohë rikthehemi rrjedhës së lajmeve. Presim edhe një tjetër deklaratë që pas pak do të vijë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, do të jetë zoti Petrit Vasili. I rikthehemi lajmeve. 3 persona të familjes Tolaj, nëna me 2 fëmijët, kanë mbetur të vdekur pas janë helmuar nga bombula e gazit, ndërsa një pjesëtar tjetër i kësaj familje është në gjendje të rëndë shëndetësore. Ngjarja e rëndë është shënuar në fshatin Ostren të Bulqizës dhe me detajet më të fundit do të na njohë sërish gazetari ynë Enver Doçi në një tjetër lidhje. Enver, edhe një herë përshëndetje. Përshëndetje, si ku përmendu dhe ju, në ngjarja e rëndë ka ndodhur në një fshat të Bulqizës, në një sinë administrative Ostren, tu që nga një lagje që është veçuar dhe nga njësia në zonë kufitare me Maqedoninë, tu jenë vetëm 5 shtëpi që ndodhen në këtë lagje. Mamaja me 4 fëmijë ka qenë duke fjetur brenda në banesë dhe diskutohet që ka pasur rrjedhje gazi. Një banor i zonës u shpreh që bomba e gazit ka qenë në korridor dhe kur hyn brenda dhe ne nuk gjum dhe asaron të keqe që të ketë patur rrjedhje gazi. Po kanë ardhur ekspertët dhe ato thonë ka qenë rrjedhja e gazit ajo që ka marrë jetën e 3 personave dhe vajza tjetër është në gjendje të rëndë në spitalin e Peshkopisë. Mësohet se bashkëshorti ose kri familjari ndodhet në Greqi, kënd rreth orës 11:30 minuta, ka vajtur kunata për të ushqyer baktit dhe ka tërkitur tek dera dhe dera ka qenë e kishur, ka thirrur, nuk është përgjigjur asnjë person dhe më pas ai ka njoftuar disa banor të lagjes dhe është thyer derën e kryesore, ku janë futur brenda, kanë gjetur 3 persona pa jetë, maman dhe 2 fëmijë. Dhe vajza tjetër, 8 vjeçare, me shenja jete që ndodhet në spitalin e Dibës. Tu kanë mbërritur dhe përfaqësuesët të Bashkisë së Bulqizës, sekretari i Bashkisë së Bulqizës, po kështu dhe grupi i mjekëve dhe policia dhe po heton për shkaqet e kësaj ngjarje të rëndë. Po, Enver, faleminderit për gjitha këto informacione. Faleminderit dhe juve. Për kreun e demokratëve Lulzim Basha, vendi është në kolaps total dhe kjo sipas tij ka ardhur nga kapja e çdo institucioni ligjzbatues nga kryeministri Edi Rama. Pas një takimi me delegacionin e Komisionit Venecias, lideri i opozitës tha se nëse qeveria nuk e pranon propozimin e demokratëve për qeveri kujdestare përpara zgjedhjeve, atëherë përgjigjen do e marrë nga opozita dhe qytetarët. Presim vetëm pak qaste, apo... Kryedemokrati Lulzim Basha akuzoi qeverinë se ajo se çfarë po bën, është marrja nën kontroll të gjitha institucioneve ligjzbatuese, duke çuar në kolaps total jetën politike të vendit. Basha i bëri këto deklarata pas një takimi me delegacionin e Komisionit të Vendit. E ndërpresim kronikën, do të rikthehemi pas pak, shkojmë menjëherë në salinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe të gjitha kompanitë afrojnë afërsisht të njëjtat paketa me të njëjtat çmime dhe të njëjtat rritje, tregon që kemi të bëjmë me një marrëveshje të karakterit monopolist në dëm qytetarëve dhe me garancinë që kjo do të jetë e paprekshme nga ana e qeverisë. Një veprim i tillë, sigurisht i kryer në këtë formë dhe në këtë masë, është një veprim i rëndë që bie ndesh me interesat e të gjithë shqiptarëve. Ky është një abuzim me një shërbim etik, pa të cilin shqiptarët nuk bëjnë dot, dhe që lidhet jo vetëm me punën e tyre të përditshme dhe mjaft çështjet e komunikimit të tyre të përditshëm, por edhe me raportet familjare, në mënyrë të veçantë të lidhjes që mira shqiptar brenda Shqipërisë kanë me mira e mira shqiptar të tjerë jashtë vendit. Kjo do thotë që mira e mira prindër të moshuar të detyrohen të paguajnë më shumë e më tepër për të komunikuar me fëmijët e tyre që nuk i shohin për vitesh e që rroptohen e sakrifikojnë në emigracion.
Sigurisht një veprim i tillë kryhet sepse drejtuesit e kompanive celulare janë shumë të qetë që qeveria nuk është kurrë pengesë tyre, po është në krah të tyre dhe nuk bën asgjë për mbrojtjen e interesave të qytetarëve. Kryeministri Edi Rama, i cili ka mbrojtur dhe ka ulëritur pafundësisht, duke bërë avokatin e palodhur të oligarkëve dhe koncesioneve të tyre, pra që të mos u preke asnjë cent atyre, sot nuk thot asnjë fjalë për këtë veprim që monopolet e telefonisë celulare kryen në dëm të qytetarëve. Asnjë agjenci shtetërore, qoftë kjo AKEP apo autoriteti konkurrencës, nuk lëvizin as gishtin dhe nuk reagojnë, a thua se kjo mas ka të bëjë me popujt tjerë mira kilometra larg Shqipërisë dhe jo me vetë shqiptarët e me xhepat e varfër të cilëve, nga ku do të dalin dhe miliona euro që do të përvetësohen nga këto kompani. Shqiptarët janë pronarët e frekuencave që këto kompani përdorin, por shqiptarët vuajnë sepse qeveria që është ngarkuar të administrojë këto frekuenca e që duhet sigurojë që të mos përdoren në dëm shqiptarëve, bën pikërisht të kundërtën. Dhe në vend që të lehtësonte komunikimin e shqiptarëve të varfër, u arrëndon edhe më shumë atyre duke pranuar rritje të tilla e duke mos reaguar fare. Qeveritë shqiptare, përpara ardhjes së rilindjes në pushtet, kanë bërë gjithçka që tarifat e kompanive celulare të ishin të arsyeshme e të përballueshme për xhepat e varfër shqiptarëve dhe është i ditur botërisht fakti i uljes drastike të tarifave celularëve vite më parë. Ndërsa sot, qeveria shqiptare ka vetëm një shqetësim, ka vetëm një qëllim, ka vetëm një objektiv, të jetë kundër qytetarëve, të mbështesë të gjitha interesat e tjera monopoliste, të oligarkëve, të koncesioneve, të cilat njëherazi janë klientë të saj, por dhe përdorues e shpërdorues të parave dhe aseteve publike të Shqipërisë. Ndaj, koha e një qeveri të tillë ka mbaruar, pasi ajo është një qeveri e vendosur haptas dhe egërsisht kundra qytetarëve të saj. Ju faleminderit. Mirë, rikthehemi edicionit informativ. Ishte kjo deklarata që vinte nga Lëvizja Socialiste për Integrim nga nënkryetari i saj Petrit Vasili. Për kreun e demokratëve Lulzim Basha, vendi është në kolaps total dhe kjo sipas tij ka ardhur nga kapja e çdo institucioni ligj zbatues nga kryeministri Rama. Pas një takimi me delegacionin e Komisionit Venecias, lideri i opozitës tha se nëse qeveria nuk e pranon propozimin e demokratëve për qeveri kujdestare përpara zgjedhjeve, atëherë përgjigjen do e marrë nga opozita dhe qytetarët. Kryedemokrati Lulzim Basha akuzoi qeverinë se ajo se çfarë po bën është marrja nën kontroll të gjitha institucioneve ligjzbatuese, duke çuar në kolaps total jetën politike të vendit. Basha i bëri këto deklarata pas një takimi me delegacionin e Komisionit të Venecias, që ka ardhur në Shqipëri për të informuar mbi procedurat ligjore të ndjekura në emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Republika e Shqipërisë sot nuk është e shqiptarëve, por është e një grushti pushtetarësh të lidhur me një grusht kriminalësh dhe oligarkësh që së bashku kanë kapur zgjedhjet, parlamentin, bashkitë, gjykatën kushtetuese, gjykatat e vendit, pronat e shqiptarëve, gjithçka në këtë vend kontrollohet nga një grusht njerëzish. Kjo nuk është demokraci. Ky nuk është shteti ligjor. Ndaj me Komisionin e Venecias, diskutuam jo vetëm problematikën që është rënduar nga muaj në muaj, nga vitin në vit, që nga fillimi i kapjes së drejtësisë dhe i shkatrimit reformës në drejtësi, nga një qeveri që don të mbrojë dhe fsheh krimet dhe korrupsionin e vet, por dhe rrugën e daljes. Rruga e daljes është e qartë, të kthehet legitimiteti i institucioneve. Ditët e fundit opozita e bashkuar ka paraqitur në tryezën e reformës zgjedhore disa propozime, ndër të cilat më i diskutuar i pritet të jetë ai për një qeveri kujdestare para zgjedhjeve, i kërkuar nga demokratët. Kjo ide u kundërshtua nga Damian Gjiknuri, që e cilësoi si të paarsyeshme diçka të tillë. Kreu i PD thotë se nëse Partia Socialiste nuk reflekton në lidhje me këtë kërkesë, atëherë opozita së bashku me qytetarët do të marrin vendimet që i takojnë një shoqërie europiane. Nëse pala tjetër do të vazhdojë të përdorë në mënyrë të paligjshme pushtetin e paligjshëm, paratë e pistat të krimit të organizuar dhe të vendos interesat e pushtetit vet dhe të atyre me cilët ka ardhur në pushtet, kriminalëve dhe oligarkëve kundër interesave të shqiptarëve, atëherë opozita bashkë me qytetarët do të marrin vendimet që i takojnë një shoqërie europiane
për të përballur me një grusht njerëzish që ka marrë peng vendin. Qëllimi kryesor i opozitës në tryezën e reformës zgjedhore është të ndajë shtetin nga politika, politikën nga krimi dhe të ndalojë korrupsionin me votën. Mini Schengeni nuk është plani B i Ballkanit Perëndimor, kështu shpreh kryeministri Edi Rama në një editorial të publikuar nga portali Euroaktiv, ku nënvizon se një Ballkan Perëndimor me lidhje më të mira mes vendeve të rajonit do të integrohet më shpejt dhe më me shumë sukses në Bashkimin Evropian. Rama mbetet shpresplot se ky vit do të sjellë një arritje madhore në rrugën tonë drejt Europës. Mini Schengeni nuk është plani B i Ballkanit Perëndimor. Kështu titullohet editoriali i kryeministrit shqiptar Edi Rama i publikuar në portalin Euroaktiv, ku theksohet fakti se Schengeni rajonal është mënyra më e mirë për të përgatitur për antarësimin në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian nuk kërkon vetëm stabilitet në Ballkanin Perëndimor, por edhe pajtimin. Ideja e një Schengeni rajonal përfshirës, si dhe bashkëpunimi mes 6 vendeve tona bazuar në 4 liri të lëvizjes në Bashkimin Evropian, nuk është plani B për ne. As nuk është çmim ngushëllimi për t'i treguar një publiku të zhgënjur që mund të sjellin rezultate. Një Ballkan Perëndimor me lidhje më të mira mes vendeve të rajonit do të integrohet më shpejt dhe më me sukses në BE. Konferencën e donatorëve që pritet të zhvillohet më 17 shkurt në Bruksel, kryeministri Rama e sheh si rezultatin e lidhjes së pakthyeshme mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Ai shprehet se me këtë ndihmë, BE po i del sërish në krah Shqipërisë. Pasi u përgjigj me njëherë nevojës sonë të madhe për ndihmë në përballimin e pasojave të katastrofës natyrore, Bashkimi Evropian përsëri po na del krah me bujari, po bëjnë më shumë se thjesht i japi një dorë një vendi në nevojë, një vendi që duke pasur përpara një sfidë të madhe, gjithsesi do të gjejë forcën dhe vendosmërinë për t'ia dalë mban. Kryeministri i Shqipërisë thotë se mirëpret strategjinë e re të zgjerimit të propozuar nga Komisioni Evropian. Megjithatë i mbetet ide se një proces gradual me reagim të qartë dhe ku politika luan një rol më të dukshëm, pengon surprizat e pakëndshme dhe u jep vendeve parashikueshmërinë për të cilën ka nevojë. Rama mbetet shpresplot se ky vit do të sjellë një arritje madhore në rrugën tonë drejt Europës. Ndonjëherë politika shqiptare bëhet konfliktuale dhe zënkat mund të ndikojnë në kredibilitetin e vendit tonë në sytë e ndërkombëtarëve, por jam i sigurt se në një shoqëri ku mbështetja për BE-n është mbi 90%, dhe ku nuk ka si parti politike kundër Europës, i kemi të gjitha kushet për të ecur përpara drejt një qëllimi më të madh, siç është integrimi evropian. Rikthehemi sërish me lajmet. NATO i beson Shqipërisë se Ministerialin e Mbrojtjes, kryeqyteti shqiptar, në datat 17 dhe 18 qershor do të jetë kryeqendra e sigurisë, ku do të pres të gjithë ministrat e mbrojtjes të vendeve anëtare të NATO-s. Për ministren e Mbrojtjes Olta Gjashka, ky vendim është një vlerësim dhe përgjegjësi për Shqipërinë. Ministeriali i Mbrojtjes zhvendoset në qershor nga Brukseli në Tiranë. Kjo është hera e parë që një ministerial i mbrojtjes organizohet në Ballkanin Perëndimor, pasi prej më shumë se 10 vjetësh takimet janë zhvilluar në Belgjik. NATO zbarkon në Tiranë në data 17 dhe 18 qershor. Ministri e Mbrojtjes Gjashka tha se ky vendim është mesazh i NATO-s për vëmendjen ndaj Ballkanit Perëndimor dhe roli që Shqipëria luan si faktor stabiliteti në rajon. Drejtuesit më të lartë të Këshillit Atlantikut do të mblidhen Ballkanin Perëndimor në kryeqytetin tonë në Tiranë për të diskutuar strategjitë përballë situatave të mbrojtjes dhe sigurisë. Vendimi i aleancës për të takuar në Shqipëri është vlerësim maksimal për sigurinë që vendi ynë përcjell si një aleat i denj. Gjashka shtoi mëtej se ky takim është edhe përgjegjësi për të përfaqësuar siç duhet në eventin më të madh që pas antarësimit në NATO. Për mua si ministre e mbrojtjes, takimi i rëndësishëm i qershorit do t'tregoj edhe seriozitetin ton për të qenë për 48 orë kryeqendra e mbrojtjes dhe sigurisë në botë. Në mbledhjen e Këshillit të Atlantikut, ministra Gjashka falenderoi vendet aleate për asistencën ndaj Shqipërisë që nga 26 nëntori dhe tani në fazën e rindërtimit. Këshilli i Ministrave ka marrë vendim këtë të njëjtë për miratimin e 7 zonave të reja për ndërtimin e banesave të reja ose rindërtimin e godinave që kanë mësuar dëmtime në 3 qarqe të vendit. 7 zona në 3 qarqet e vendit, Durrës, Lezhë dhe Tiranë, janë miratuar nga qeveria shqiptare për ndërtimin e banesave të reja, por rindërtimin e godinave publike për të prekurit nga tërmeti 26 nëntorit.
Me vendim të Këshillit të Ministrave që mban firmën e kryeministrit Rama, është marrë vendimi për shpalljen si zonë e përshtatshme për zhvillimin e detyruar të zonës numër 2 dhe 3 në Durrës. Për bashkinë Kavaj, zona e re për zhvillim është caktuar në njësinë administrative Golem. Një zonë tjetër për ndërtimin është miratuar edhe në njësinë administrative Bashkia Kruj, ndërsa 2 zona të reja janë caktuar në Lezhë. Për qarkun Tiranë, me propozim të ministrit për rindërtim Arben Ahmetaj, është shpallur si zonë e përshtatshme për zhvillimin e detyruar njësia administrative Marika i Bashkia Vor. Me vendim të qeverisë, njësia zbatuese për ndërtimin e banesave të reja ose të ndërtesave publike të dëmtuara, si dhe ndërtimin dhe rekonstruksionin e infrastrukturës publike, në të 7 zonat e përcaktuara do t'jetë Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Për zbatimin e vendimit ngarkohen me përgjegjësi Ministri i Shtetit, Fondi Shqiptar i Zhvillimit, Bashkitë Përkatëse, si dhe Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit. Në mbledhjen e qeverisë më 31 janar u miratuan 11 zonat e para të ndërtimit të banesave të reja ose rindërtimit të godinave që kishin pësuar dëmtime, por që nuk u ishte prekur struktura. Vendimet e qeverisë janë marrë pasi ka nisur nga puna platforma e aplikimit online për qytetarët që përfitojnë nga programet e rindërtimit. Procesi i aplikimit është parashikuar të zgjasë 1 muaj dhe në fund do duhet të jenë gati dosjet e aplikantëve për të nisur procesin e ndërtimit. Kreu i Shtetit Ilir Meta cilëson shantazh lajmin e përhapur për një video komprometuese të ambasadorit të Bashkimit Evropian në vendin ton, Luigi Soreka, dhe një zëvendës ministre të qeverisë Rama. Përmes zëvendësit të tij Tedi Blushi, presidenti Meta njofton se do t'i kërkojë institucioneve të drejtësisë nisjen e hetimeve për zbardhjen e autorëve dhe urdhëruesit të këtij shantazhi të dënueshëm ndaj 2 autoriteteve. Presidenti Meta i bëri thirrje edhe gazetarëve që të distancohen nga çdo skenar i fabrikimit të lajmeve të rreme me qëllim shantazhimin e ambasadorit të BE-s dhe çdo diplomati tjetër në Tiranë. Një pikë tjetër që presidenti Ilir Meta thotë se do të kërkojë hetim të përbashkët me Bashkimin Evropian është dhe situata e rëndë dhe patolerueshme sipas tij në gjykatën kushtetuese dhe të lartë. Operacioni Forca e Ligjit ju ka dërguar kërkesat për vetë deklarim të pasurisë shtetasve Klaus Matishi dhe Kledian Çopja dhe Emiliano Shegës, banues në Elbasan të dënuar për trafik të lëndëve narkotike. Si subjektet e ligjit special, këta shtetas duhet ju përgjigjen me shkrim brenda 48 orëve të gjitha pyetjeve të OFL-s, të cilat do t'i dërgohen spakut për veprime të mëtejshme. Në zbatim të ligjit special për masat pasurore ndaj individëve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar apo krime të rënda, OFL vijon intensivisht punën për kryerjen e veprimeve komplekse në bashkëpunim me strukturat e tjera të policisë së shtetit. Në kuadër të aktit normativ nr. 1 datë 31 janar 2020, OFL u ka dërguar kërkesat për vetë deklarim të pasurisë shtetasve. KM me banim në Elbasan, i dënuar në Angli për trafik të lëndëve narkotike. ESH, me banim në Elbasan, i dënuar në Angli për trafik të lëndëve narkotike. Këta individ, si subjekti i ligjit special, duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të OFL-s, të cilat do t'i dërgohen spakut për veprime të mëtejshme. OFL bën me dije se të gjithë personat që ju është dërguar kërkesa me shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurisë, i kanë plotësuar formularët dhe i kanë dorëzuar pranë OFL-s, e cila ka vijuar me procedurat sipas përcaktimit në aktin normativ nr. 1 të datës 31 janar 2020. OFL do t'informojë publikun në vijimësi për të gjitha nismat procedurale dhe operacionet ekzekutive që do të kryej. Rezultatet pozitive të testit fizik të kandidatëve në garën për kreun e Byros Kombëtare të Hetimit kanë bërë që Komisioni i Përzgjedhjes të rrisë me 2 numrin e konkurruesve për fazën e fundit nga 6 në 8 kandidat. Në përfundim të vlerësimit të testit të aftësive fizike, testit të arsyetimit logjik edhe të aftësive për të shkruar raporte, Komisioni ka kualifikuar për fazën e mëtejshme kandidatët Aida Veizaj, Ardian Qipa, Artur Beu, Ervin Hodaj, Gentian Shehaj, Lindita Nushi,
Vuçi, Idajet Faskaj dhe Ylli Pjetër Nikaj nga 40 kandidat në listën paraprake në garën për kreun e byros kombëtare përpara makinës së të vërtetës do të shkojnë vetëm 8 prej tyre. 8 kandidatët kaluan testin logjik dhe fizik dhe tashmë ata do t'i nënshtrohen testit të poligrafit që njihet ndryshe edhe si makina e së vërtetës. Më pas kandidatët intervistohen nga Komisioni i Vlerësimit në SPAK. Një qese me njolla gjaku është gjetur nga policia në Maskuri, një zonë rreth 1 kilometër larg kompleksit Golden. Priten analizat për të konfirmuar nëse bëhet fjalë për gjakun e Jan Prengës, trupi i cilit rezulton ende i zhdukur. Megjithse po mbushet muaji që nga zhdukja e 49 vjeçarit Jan Prenga, trupi i tij ende nuk është gjetur. Policia dhe prokuroria nuk kanë asnjë të dhënë të saktë se ku mund të jetë roposur trupi i pajeti 49 vjeçarit. Të arrestuarit për rëmbimin nuk e pohojnë vrasjen dhe zhdukjen e trupit, duke e bërë shumë të vështirë hetimin e çështjes dhe gjetjen e viktimës. Gjatë gjithë kësaj kohe janë ushtruar kontrollet e imtësishme në një perimetër të gjerë rreth rezortit Golden, nga ku u transportua trupi i pajeti 49 vjeçarit me një furgon të bardhë. Më 31 janar, në një rreze prej rreth 1 kilometër nga rezorti në një kodër pranë vendit të quajtur Maskur, policia gjeti një plastmas me njolla gjaku dhe disa shirita plastik, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Kampioni i gjakut të marrë në qese është çuar nga prokuroria për eksperimentim në laboratorin kriminalistik për t'u krahasuar me njollat e gjakut të marra në vendin ku Jan Prenga u rrëmbye më 17 janar të 2020 në Kamës. Policia ka dyshime se grupi Hajri e ka transportuar trupin e Jan Prengës deri në një pikë ku është marrë nga persona të tjerë dhe është zhdukur. Përveç zonës së Shijakut, kontrolle janë kryer edhe në Lezhë, por pa rezultat. Duket se vetmja shpresë e hetuesve për gjetjen e trupit të Jan Prengës është bashkëpunimi me drejtësinë ndonjërit prej të arrestuarve. Deri më tani për këtë ngjarje të rëndë në Pranga kanë rënë 6 persona dhe të paktën 5 të tjerë janë në kërkim. Kryetari i shoqatës të misionarëve të paqes të pajtimit gjaqeve në Shqipëri, Nikol Sullani, ka treguar rolin e tij si ndërmjetësues për lirimin e Jan Prengës i marrë peng në 17 janar. Ai rrëfen takimet që bëri me familjet Doçi, Gështenja dhe Bleta pasi u kontaktua nga familjarët e Jan Prengës, të cilët dyshonin tek këta persona për rrëmbimin. Kryetari i shoqatës së pajtimit të gjaqeve në Shkodër, Nikol Sullani, ka rrëfyer se si ka ndërmjetësuar me 3 familjet në Shkodër për lirimin e Jan Prengës. Familjarët e Jan Prengës i kërkuan Sullani të kontaktonte familjet e Gendoçit, Korado Gështenjës dhe Martin Bletës, pasi dyshonin se ata ishin urdhëruesit e rrëmbimit. Kreu i pajtimit të gjaqeve tregon bisedat që bëri në familjet e tyre. Më kanë ardhur në shtëpi Anton Prenga, Pjetër Prenga, edhe Zef Prenga. Ata më kanë thonë është e vërtet si rrëmbye vllon ja u ka Doçi, Gështenja edhe Bleta. Kena shkue tek familja Doçi. Kam takue babën e Gendoçit. Më vjen shumë keq që më tha për fatkeqësinë që u ka ndodhur. Por unë tash 8 muaj nuk kam fol me djalë. Kena shkue te Nik Bleta. Kam kërësitën, por s'ka dalë kërkush. Kena shkue tek familja Gështenja. Djali nuk ki pa ardhë, lëlari dhe jasë ki pa ardhë, se kin pa që i presën në kërkim, e i shkantut me ardhë, ki pa thonë, thuj Nikol Shullanit, nuk kam thaj. S'jam i përzjem në këtë punë. Jam në gjenje, me i babe, me 24 burra në kish, si. As të rëmbeva, as di kush të rëmbeu, as kom hakasile. Nikol Sullani sqaron edhe pozicionin e djalit të tij, Gëzim Sullani, i cili ndodhet në Angli. Ai thotë se i biri kishte njohje me Astrid Prengën, por mohon çdo mundësi që djali i tij të jetë një nga rrëmbyesit e drogës. Roli i djalit tam është tash 22 vjet në Beltaninë e Madhe, ka një brigadë ndërtimit, punën e jeton. Unë i kam thënë djalit në telefon kur kanë ardhur Prenga të shpjeme. Gëzimi kam thënë bisedo me ta babë. Në qofë se kanë marrë mall të dërzojnë mallin e të lirojnë mashkullin. Se kom nërhyë, edhe unë ka për lirimin e Jan Prengës. Djali ka bisedua me ta, familja Prenga e kanë dërzua mallin, edhe djali jam nuk ka asë rol tjetër në këtë punë. Policia po vazhdon hetimet për zbardhjen e plotë të rrëmbimit të Jan Prengës, i cili u vra pasi u mor peng dhe u gropos në zonat rreth Shijakut.
Arrest me burg është masa që caktoi gjykata e Fierit për Agim Begon, profesorin e kantos në shkollën e mesme artistike Jakov Xoxa në Fier, i akuzuar për ngacmim seksual të nxënëses së kësaj shkolle. Ishte kjo e fundit, e cila me anë të një video në një emision investigativ denoncoi ngacmimin ndaj saj nga mësuesi 63 vjeçar. Ky i fundit dëgjohej në video teksa ofroi të ndihmonte vajzën për të justifikuar mungesat e bëra nga ajo në mësim, në këmbim të intimitetit me profesorin 63 vjeçar. Gjithashtu, në videon e bërë publike, profesori i fliste dhe këshillonte nxënësen mbi marrëdhëniet seksuale që ajo duhet kishte. Një grup i vogël aktivistësh të shoqërisë civile kanë protestuar për afër një orë para Ministrisë së Arsimit kundër fenomenit në rritje të dhunës seksuale në shkolla. Protestuesit fajsuan Ministrinë e Arsimit se nuk ka bërë asgjë për të luftuar fenomenin, duke kërkuar dorëheqjen e kreut të arsimit. Disa aktivistë të shoqërisë civile kanë protestuar në Shqip para Ministrisë së Arsimit në shenjë indignate për rritjen e fenomenit të dhunës seksuale në shkolla. Aktivistët ngritën si shqetësim mungesën e një mekanizmi të referimit të rasteve të dhunës, si dhe të trajtimit të tyre. Ne kërkojmë një mekanizëm të qartë të trajtimit të dhunës në shkollë. Ne kërkojmë që çdo mësues momentin që dhunon një fëmijë të mos jetë më mësues. Protestuesit fajsuan Ministrinë e Arsimit që sipas tyre nuk ka bërë asgjë për të luftuar fenomenin, duke kërkuar dorëheqjen e kreut të arsimit. Fakti që brenda një viti janë mbi 8 raste të ngacmimeve seksuale dhe të dhunës seksuale në shkollë, që tashmë një pjesë e tyre janë të dënuar, tregon faktin që Ministri i Arsimit aktuale është e paaftë. Ne mendojmë që ka ardhur koha që ai të largohet përfundimisht nga kjo detyrë. Ngjarjet e rënda të abuzimit seksual të fëmijëve në shkolla të publikuara së fundi në media kanë provokuar një debat të nxehtë në rrjetet sociale, ku fuqimisht dënohet fenomeni, si dhe fajsohet Ministri i Arsimit, por kur vjen puna për të protestuar në terren, mbeten gjithnjë një grup i vogël aktivistësh. Në ditën e dytë të grevës së urisë, një prej punonjësve të nën stacionit elektrik dhe pompimit të Poçemit ka shfaqur probleme shëndetësore. Pavarësisht kësaj, ai është rikthyer në grevë së bashku me 13 punonjësit e tjerë, të cilët shprehen të vendosur për të vijuar këtë protestë deri në garantimin e zgjidhjes për ta. 14 punonjës të nën stacionit elektrik të Poçemit dhe stacionit të pompimit vijojnë grevën e tyre të urisë në ditën e dytë të saj. Ata janë shprehur të vendosur se do ta vijojnë këtë grevë deri në marrjen e 27 pagave të prapambetura, edhe pse gjendja e tyre shëndetësore po përkatësohet nga minuti në minutë. Jam shumë i vendosur që greva jonë të shkojë deri në fund. Pavarësisht se usë mora unë, tani jam shumë mirë, ne do kërkojmë parat tona, punën që kemi bërë. I bëjmë thirrje shtetit mos të tallet në menevë se shtallu plot. Na bele kujtimin edhe të bjeri afrikan tu, se shqiptarët po ikin marrë narrativ. Pa marrë pagat e prapambetura nuk ka negociata me mua. O i marrën 27 pagat e prapambetura, o ne nuk dalim që këtia. Pikën e parë dhe të pa negociueshme në gjithë të grevë është vetëm pagat e prapambetura. Ne hapi pagat, mos ja shojmë bojnë të shtetit se po na ndjek neve, mos na shojmë bojnë neve. Punëtorët kanë deklaruar se u është ofruar edhe një zgjidhje tjetër alternative për të punësuar në të tjera ndërmarrje, por kjo zgjidhje ka qenë vetëm për një pjesë të punonjësve, fakt të cilin ata nuk e pranojnë. Po na kërkojnë me fjalë që na përçajnë me mënyrat e tyre duke përçajë dhe sundo. Kanë bërë me fjalë edhe mua të pari dhe 4 operatorëve të tjerë të parë me fjalë në stacionit, u kanë thënë që do të lidhim kontratën me juve të henën, duke bërë edhe presion. Unë nuk dua sqarim, unë dua vetëm lekët e mia 27 muaj. Për sqarim të sqaron ata me këtuan. Unë s'kam punë. Unë dua 27 muaj lekë kam punuar. Pastaj tjetër gjë ajo për kontratën që thon ata. Fillimisht dua lekë. Greva e urisë punëtorëve të Poçemit ka nisur këtë të enjte e ata janë shprehur të vendosur për ta vazhduar atë deri në zgjidhjen e kësaj problematike, e cila ka nxjerrë në protesta të herpashershme të gjithë punonjësit e uzinës së përpunimit të thellë të naftës në Ballsh.
Pasojat e tërmetit janë ndjerë në gjithë ekonominë e Durrësit, si në bizneset e mëdha edhe tek të vegjëlit. Tregtarët e vegjël të fruta e perimeve në Durrës thonë se shitjet kanë rënë deri në 50% krahasuar me vitin e kaluar. Koston e tërmetit të 26 nëntorit në Durrës po e vuajnë edhe tregtarët. Këtu jemi në tregun e përditshëm të fruta perimeve në Durrës, është i vetmi treg i cili operon në qytetin e Durrësit, ku janë më së shumti 900 tregtarë. Tregtarët shprehen se prej tërmetit të 26 nëntorit fuqia blerëse ka rënë dukshëm. Kjo shikohet edhe tek banakët, të cilët janë një pjesë e tyre bosh, pasi edhe tregtarët vetë nuk po tregtojnë më. Shumë do. Durrësi ka rënë. S'ka fare rritje çmimeve, nuk ka njerëz. Tërmeti ka ndiku shumë, jo se s'ka ndiku. Janë përgjysmë njerëzit. Ka nikë nga frika tërmetit. Çmimet janë normale, po s'ka kush i blen. Ka ndikuar shumë, 4-5 vetë janë shumë vivërdall. Ka nikë njerëzit, flenë në hotele, ka ashtu edhe janë larguar. Ca ka nikë në për fshatra, ke njerëzit e vetë, ke fëmijët, ke kalamajt, janë larguar. Edhe ka rënë në fjalëshitja. Bizneset amerikane kërkojnë nga qeveria që të heqë çmimet e referencës së produkteve në dogan si një praktik tashmë e vjetër dhe që dëmton klimën e biznesit. Në forumin e biznesit me drejtorinë e doganave u prezantuan edhe një sër problematikash që shqetësojnë bizneset dhe që lidhen me aplikimin e skontove, vonesa në skanim dhe problem deklarimi. 222 bizneset të dhomës amerikane ju drejtuan administratës doganore me një sër shqetësimesh që kishin për këtë institucion. Presidenti i kësaj dhome Enio Jaço në emër të anëtarëve të dhomës amerikane kërkoi heqjen e çmimeve të referencës, duke konsideruar praktikën si primitive. Po ka ardhur koha që ky ligj të eliminohet. Kjo praktikë të eliminohet është një praktikë e cila është relativisht primitive, në mënyrën është bën një lloj drejtësie që është e pasakt, është primitive, nuk i shërben nivelit të sofistikuar që bizneset ka ardhur koha që të aplikojnë. Një tjetër shqetësim i bizneseve ishte dhe koha e gjatë e kontrollit në dogana edhe gjatë procesit të skanimit. Disa probleme të tjera që janë praktike kanë lidhje me vonesat në skanim. Pra, praktikat që nxjerr sistemi për kontroll, subjektet janë ankuar që ka vonesa në skanim prej 2-3 orësh dhe që pretendojnë që duhet rritet kapaciteti kontrollues në dogan, pra të ketë më shumë staf që bën kontrollin fizik në mënyrë që të mos krijohen vonesa. Por drejtori i përgjithshëm i doganave Gjon Bardhi tha se aplikimi i çmimeve të referencës gjatë vitit të shkuar është reduktuar ndjeshëm. Ndërkohë, po të eliminojmë këto artikuj që vlerësohen me bursë dhe zhdoganimet e makinave të përdorura, këto shifra janë nga 15.51% në vitin 2013 në 5% në vitin 2019. Por edhe pse shifrat flasin vetë për një reduktim të dukshëm të vlerësimit sipas dosjes së të dhënave të disponueshme, unë vlerësoj shqetësimin tuaj lidhur me përditësimin e këtyre të dhënave. Të ketë një sistem më të zhërnuar në kohë vit pas viti, duke parë edhe realitetin apo lëvizjen e çmimeve të ndryshme. Bizneset anëtare të dhomës amerikane kërkojnë që doganët të marrin si referencë vlerën e transaksionit ose faturën e mallit, përpara se të bëjnë vlerësime mbi modele çmimesh mesatare që hartohen për të gjithë artikujt. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.